Përshëndetje, Miq. Po takohemi sërish në emisionin tonë të përbashkët me Mysafirin e Radhës, këtu në kanalin informativ Medvegje Sot. Ne sjellim për ju, miqtë e mi, personalitetin nga më të shquarat. Dhe njërin prej tyre kemi sot këtu me ne, miqtë e mi. Prezentoje për ju me shumë knaqësi një gazetare të mirëfillt, një gazetare të talentuar si dhe moderatore të emisionit për një bot më të mirë, gazetare e Radio Kosovës. E prezentoj me shumë knatësi Lumje Berisha. Lumje e dashur, mirë se erdhe në emisionin për kanalin informativ Medvegje Sot. Mirë se ju gjitha, faleminderit shumë për ftesën, jam shumë e lumtur të jem sot këtu me juve. Lumje, ndjehu shlir ashtu si në shtëpinë tënde? Gjithsesi, u mësuam tani më. Faleminderit shumë. Ju jeni një gazetare mjaft e njohur, një gazetare me një zë shumë të ëmbël, drejtoni një emision të pëlqyer në Radio Kosova. Na flisni pak rreth përvojës suaj aty. Si filluat, kur filluat, cilat janë ato sfidat dhe tematikat të cilat ju trajtani në emisionin tënd. Ju kuptoj, faleminderit shumë. Fillimisht ju falenderoj shumë për këto fjalë vërtet të mdhaja, por që nuk dua të fsheh atë se po më vjen mirë, dhe më tanë që po më vlerësoni, kështu. Po jam gazetare, dhe më tanë që nga viti 2013 unë punoj në Radio Kosovë, drejtoj emisionin për një botë më të mirë, ku trajtoj tema sociale. Ta thëm realitetin, diri para pak kohësh me theks të veçant kanë qenë temat që i preokupojnë personat me aftësi të kufizuara, por tani kanë filluar, dhe më thanë që të trajtoj edhe tema tjera që dhe më thanë janë në interes të gjithë qytetarve, por që në këtë rast përfitojnë edhe personat me aftësi të kufizuara me fjalë tjera që ndikojnë për një botë më të mirë. Sfiduese po ka qenë, jo pak, por ka qenë shumë sfiduese, sepse unë vi nga Kamenica, realisht para se të vi në fakultet, unë kam ndjekur trajnime që kanë të bëjnë me gazetarin, por trajnimet nga fakultete dallojnë gojja shumë, edhe do më thënë, unë vetëm i njihja njerës, do më thënë, për mes medjeve, të gjithë kompetentët për temat të caktuara, mirë po asë nuk isha kontakte, asë nuk dija se si mund të kontaktosh me ta, si mund të vish deri te këta. Edhe bandej në vitin 2013, unë fillova studimet këtu në Prishtinë, por para kësaj, unë pata insistuar që të largohem nga Kosova, sepse nuk e gjeja veten. Kamenica është një vend i vogël, por pa perspektivë, edhe doja të largohesha, por falë miqve Amerikan, unë sot jam këto, sepse ata pastaj më këshilluan që të i drejtohem shkollimit edhe të rinë në vendin tim dhe të kontriboj për komunitetin tim. Po, në regull, vazhdova pastaj në vitin 2013 në studime, edhe një kosisht edhe punoja edhe studioja, por unë aty i gjeta pastaj kolegët që do më thonë, më ndihuan t'i gjej kontaktet, të rrethin e njerëzve, pastaj një njerimi gjente 2-3 kontakte, edhe kështu tani më u bëra njëjtë, mua më duke tani më vetëm loj, por jo nuk është loj, sepse më të vërtet, kur në thonin profesore do t'a keni të vështirë, unë nuk e kam besuar, por sinqerisht ka qenë e vështirë, por me vullnet edhe kur më të vërtet linda e do një profesion, atëre nuk të duket vështirë. Aferët për zgjedhur që ju i ftoni aty janë personalitete të fushave përkatëse, fushave të duhura për opinionin e gjerë. Po, përpiqem.
Keni arritur që prej këtyre tematikave, këti emisioni, të cilin ju, vetëm se jeni autore e këti emisioni dhe drejtoni gjithashtu, të realizoni edhe një liber, lektur, me fjallë, që do plasim pastaj po, gjithësisht. Pa tjetër. Libri piktur me fjallë është libri i dytë realisht, sepse libri i parë është qasja institucioneve dhe medjeve ndaj personave me aftësi duke vizuara, është libër shkencor, por që është tema ime e masterit. Për këtë libër më ka sugjeruar edhe... Kemi këtu edhe libër po, nga fokusu edhe kamera, pa tjetër. Dhe është qasja e institucioneve dhe medjeve, medjave, ndaj personave me aftësi duke vizuara në Kosovë. Po. Këtë libër më ka sugjeruar profesor doktor Ram Buja, të cilin edhe kam pas mentor gjatë studimeve, gjatë punimit të temës e diplomës, por njëjtë më ka sugjeruar edhe kolegja ime Vera Pelaj që ta botoj këtë libër. Bas këti libri, pastaj në bised me familjen, prap në bised me kolegën Verën, sapsa ajo nuk më lënë të ri rehat. Gjithsesi, shumë, shumë e përshëndes, ajo është me të vërtit shumë e qiltërt. Edhe më thot, futju prej lume punës edhe vazhdo, gjithë këto intervista, vjen një ditë që ndoshta normalisht i kthehen njerëz, po prap se prap libri është libër. Me fjalë të tjera, ajo më bindi që unë ti futesha kësaj pune. Por pastaj përgjithja e intervistave ka qenë shumë e vështirë, sepse me të vërtetë të gjitha janë intervista të mira. Normalisht, nështë adi kush do të thotë normalisht se janë të tuat, por me të vërtetë kanë shumë domethënie intervistat. Me një vështërsi shumë të madhe i kam përzgjedhur, dhe më thonë, që kam menduar se çdo njëra intervist edhe do t'jetë motivuese për njerëzit, por edhe për të gjitha ata njerëz që e lexojnë, mbase do t'a kuptojnë se si duhet t'i qasën një personi me aftësi të kufizuara. Se fatkeqësisht shoqëria jonë, Linda, ende nuk është e njoftuar sa duhet kur është një pyetje një person me aftësi të kufizuara. Po, nuk kanë njoftim të drejtë. Po, të drejtë, natyrisht, sepse aftësi e kufizuar të gjithë e dinë, por nuk e kanë, se kanë kuptuar drejtë se çfarë është aftësia e kufizuar. Dhe më thonë, ka njerëz, dhe më thonë, edhe me integritet janë, person me aftësi të kufizuara e quan vetëm një person me aftësi të kufizuar fizike. E këtë dallimin pastaj, nuk mund ta bëjnë. Edhe unë kam dashtë që të përqoj mesazh edhe si duhet familja të sakrifikoj për një person me aftësi të kufizuara, edhe çfarë këshilla japin psikologët, edhe njerëz e huaj, do me thonë aty në liber e kam një Austriak ose Gjerman, tani s'pun kujtohet, Zotri Lednor, edhe a i fletë se si duhet t'i qasen, qëfar kushte, ose si trajtohen personat marë si duku vizuara në botën e jashtme. E ky ka qenë synimi im që mundësisht ta kuptojnë njerës, ta kuptojnë shoqëria jonë se si duhet t'i qasen një personi me aftësi duku vizuara. Asta ngrise në pjedestal, pa merita, por edhe ai që ka merita mos ta shtrim për tokë, mos të shkele, do me thonë, vetëm të përmëtoret meritokracia, asgjë, do me thonë, të trajtohen barabart. Ata që ka nevoj më tepër, natyrisht duhet, sepse ka lojet të ndryshme të aftësisë kufizuar që me të vërtet sot një prind nuk mund t'ja dalë. Me këto kushte që i kemi në sot, është shumë e vështirë. Dhe më thonë, duhet, tani mirë une i përgëzoj shtetin që më të vërtete kam bërë një punë shumë të mirë duke pranuar asistent për persona me aftësi të kufizuara, edhe do të vazhdojnë, do më thonë, të pranojnë deri në fond edhe 300 tjerë nëse zgaboj, do më thonë, gjithsej 400. Ajo është shumë mirë se marim fëmijët shërbime, janë shërbime shumë të kushtushme, janë
Një prind nuk t'ja del, ndoshta ta përmbyll muajin, e lere më pastaj ku ti marr parat edhe ta paguj psikologun për t'i ofruar fëmijës vetë shërbime. Shiko, problemet janë të shumta. A duhet të dorëzohemi, nuk duhet. A është e vështirë, është, por pej nuk duhet lëshojmë. Gjithmonë duhet të luftojmë. Edhe kur shpresa vdes, lufta nuk duhet të ndalet. Unë e kështu e konceptoj. Shumë mirë e spjeguat. Sa jeni ju e kënaqur me ato shërbime që ofron shteti ndaj këtyre personave? Kritika më pëlqen, por ndoshta edhe kur është gjithçka ze, përpiqe me gjithë diçka bardhë dhe ta jo e zeza. Nuk është gjithçka ze, të jemi të sinqertë. Tani më vetëm kam filluar që po nisem prej edukimit, edhe po nisem ndoshta edhe më poshtë, po nisem edhe prej familjes. Tani familjet janë më të vetëdijshme. Në përshkolla normalisht kanë vështërsi fëmijët, por sistemi i arsimit gjithë përfshirës ka filluar të aplikohet, edhe pse me shumë vështërsi, normalisht, se jemi shtetë i ri, jemi, dhe më thonë, ka pas këshilla dhe për para, por ta them realitetin lëvizje nuk ka pas të mdhajnë në këtë drejtim. Është folë shumë, është premtuar shumë, edhe është bërë fare pak. Me ato premtime që jam bërë, po të ishin këthyrë në realitet, situata sot të kishtë qenë do shta shumë ndryshe. Sepse edhe nëse regulot situata, mos të harojmë se gjithmonë ka me pas probleme. Edhe në vendet tjera ka probleme. Normalisht ka probleme, por jo si kur këto të lojit tonë që i kemi këto. Nuk mund të them se nuk jam e kënaqur, sepse gjërat po ecin, po e marrin rrugën e duhur, po i marrin përgjigjet, edhe pra po them edhe pse shumë nga dal, por vetëm ka filluar të rregullohet diçka. Në këtë fush, kur jemi tek edukimi, ndoshta më keq janë studentët me aftësi të kufizuara, sepse studentët hasin në vështirësi kur është në pyetje literatura, studentët me aftësi të kufizuara vizuele. Pastaj ka probleme ndoshta edhe në infrastrukturë, do të thonë personat me aftësi të kufizuara në lëvizje, ata mund të kenë problem se ndoshta në katin e parë edhe mund të futen, po për shembull mua më ka rënë te fakulteti filozofik, në rast se një amfiteatër duhet të shkosh, janë aty tre shkallë. Do të thonë ato tre shkallë duhet ta poshtrosh personin me aftësi të kufizuar fizikë, duke i thënë hajtë se po të bartë të zbres poshtë. Dhe ti janë do gjëra që ndoshta si kam para pa më herët, gjëra të ngjashme, por tash me avancimet e teknikës e gjithçka mund t'i adaptojnë. Ato shkallë mund t'i shkrinë në pjerinë. As gjithë s'ka të keqe. Të grijot një apsire duhur? Normalisht, po. Jo, po dhe të shkrijet në pjerin, Linda, ajo hapsirë, se nëse të gjithë, nëse tot profesori duhet të mbajmë ligjeratat aty, një person me aftësi të kufizuara fizike, besëm që njëhet keq, nëse qohën 5-6 vjetë studenta dhe thojnë, hajtë se pëndrojmë klasën se kolegu me karige me rotas, po mundet me zbrit poshtë. Janë gjëra pak që duhet edhe nga kë këndë vështrem të shohim. Po nuk është keq, mundet me qenë shumë mirë, por mund të themi se nuk është keq me vetë faktin që ka filluar tani edhe shoqëria t'i pranoj. Personat me aftësi të kufizuara në përgjithësi më mirë, po i kupton më mirë, shesot prind me... Po sa lexova këtë lajm, që Ministria e Kulturës kishte përgjithë librin tuaj për të blerë. Është kjo, mund t'a quaj diçka në drejtim pozitiv edhe të institucioneve? Unë tani po rënqetëm të them realitetin, sepse unë nuk e kam ditë fare që shtëpia botuese e librit Lena Grafik ka marrë pjesë edhe me librin tim. Do më thonë, në mes në shumë titujve ka qenë edhe libri e në prezent kur kanë konkuruar për shqitjen e librit në Ministrinë e Kulturës. Sinqeresht nuk e kam ditur. Unë aditë i kam pas ndjenjat shumë të përzirat, sepse teksa po kthehesha, dhe më thonë, nga puna, unda me kolegën, ajo vajti tek ata për vizit, tek Lena Grafik, edhe ajo më merë mua në telefon, edhe më thotë, lume kështu, thotë, librin e kanë blerë Ministria e Kulturës. Edhe unë
vetëm beta, nuk di aq fart të tem, sepse nuk e kam ditur as që kanë konkuruar edhe me librin tim. Por si të gjithë njerës, normalisht edhe mua ndonjëherë më preokupojnë çështjet familjare, kam pas kështu disa gjëra që thjesht nuk dija si të reagoja, edhe pastaj zotri Hajdari më merë në telefon edhe më thotë kështu kështu, thotë lume kanë përzgjedhur edhe librin tënd, thotë unë jam gëzuar sepse atje nuk e kemi askënd, është një komision vlerësues, edhe aty po më vjen mirë që e kanë vlerësuar, dhe më thanë, materialin brenda që gjindet në librin tënë. Unë jam gëzuar shumë, dhe në pyetjen kur thatë se a mendoni se është kjo një lëvizje e institucioneve, nuk e di se nuk e di ata a e kanë vlerë se jam person me aftësi të kufizuara, apo në si e kam blerë, nëse e kam blerë, dhe më thonë që në këtë formë, në regull ajo është lëvizje, se po të japin, dhe më thonë një, po të japin një vullnet, një shtys që të punosh edhe më tutje, por une nuk e di ata pastaj se si e kam blerësuar, por a është mirë, me të vërtet më ka ardhur shumë mirë, edhe më kanë dhënë motiv që të vazhdoj edhe më tutje, dhe më thonë me krim të arim time. Po, gjithsesi, mbi të gjitha, është një motiv. Definitivisht. Ana gjithçka tjetër po, është një motiv po, shtetës për të vazhduar dhe për të realizuar. Tani jeni duke përgatitur diçka tjetër, më duket. Po tani në të shkrim e kam edhe një libër tjetër, por për dallim nga libri piktur me fjalë, në këtë libër unë i kam përzgjedhur disa personalitete që me të vërtetë as nuk më ka marrë mendja që ndonjëherë ndoshta do t'i takoj, e lere më të zhvilloj intervista me ta. Kam personalitete nga më të ndryshmet, e kam ish deputetin, kryetarin, ose edhe ish kryetarin e parlamentit të Shqipëris, por unë atë e kam thirrur si gazetar dhe krijues letrar, zotrin Amik Dokle, është Don Lush Gjergji, është Klara Buda, është profesoresha Gjulie Regja, tani nëse i tregoj të gjithë zbulohet, gjithë shka, por po ja lëm kohës. Edhe ka dhe shumë të tjerë, me të vërtet që janë motivues, i kemi e kam aty brenda edhe një person që, dhe më thanë, ka ndihmuar shumë institucionet shtetërore, por për gjithë shka, dhe më thanë, i mbetet dhe alem kohës edhe ta lexojnë leduesi. Është edhe ky një libër mjaft motivues, mjaft, dhe më thanë, do me thënës, sepse brenda ati libri, shambull ta marim Don Lush Gjergjin, nuk ka qenë e lehtë Don Lush Gjergji që gjithmonë të shkoj pas nënës tonë Tereze, që e një gjithë bota dhe për mesajnë anjojnë të gjithë. Edhe krenomi gjithësësi me te, edhe pastaj të marë pjesë edhe në pajtimin e gjaqeve që është një para përgaditje ndoshta para se të filloj lufta qlirimtare e Kosovës. Dhe më thënë, janë shumë gjëra që janë motivuese që me pak ndoshta njeri u ndihmon shumë edhe me një vullnet shumë të fort njeri u mundet me arrit atë që e synon. Shumë bukur, në zbuluat diçka rreth librit tuaj të radhës, përfshin prapë, po them përfshin figura ndër më të shquarat, më të ndrikurat të kombit tonë. Po. Kur pritet të realizohet, apo të them, ta gjej dritën po, këj liber, mund të presim tani ka fundi vitit, apo gjatë vitit të ardhshëm? Linda të shpresojmë, sepse me të drejt vera po më bën shumë presion, nuk më kam bet shumë, kam bet kërejt edhe pak, por me të vërtet dinamika e jetës tonë po e bën, duke thënë gjithmonë nesër, unë po shpresoj më kam betur shumë pak, por, dhe më thënë, jo të adenoj vetën, po të urdhroj vetën, hajde po themi besoj që fundi vitit. Fundi vitit.
shpresojmë. Të shpresojmë. Uroj të jemi shëndoshë e mirë. Mua më ka mbetur pak puna pastaj e korektimit, redaktimit, po, ato përfundojnë gjitha, por te kun ka mbetur krejt edhe pak pun, edhe shumë po shpresoj që fundi vitit, do më thonë, do ta gjej të votuar këtë libër. Është mjaft i mirë, po e kam problem pak për emrin, Edenti Linda dhe këto, unë gjithë që ka përfundoj, asë gjithë pun pëlqen, po shpresoj që... E gjejmë edhe emrin. Më kam betur vetëm edhe një fjallë, po atë fjallë pastaj asë që nuk pom... Do t'a gjejmë edhe atë, gjithë që se. Êshtë interesantë se gjithë herë të emri është po. Me vështirë, edhe koha me madhe që e mire. Edhe, mua po më duket, si kur të emisione, si kur të librat, atë shumë ju përkushtohem, atë shumë kujdesem për to, si kur për një bebe të vogël, edhe si kur për një bebe që... Si t'ja lëm me emrin, qëfar të bëjmë, a shkon, a është apo për dorët, si ta trasim, a ndej këtej, dhe më thonë, edhe, po, edhe kjo pjesë, dhe më thonë, mua shumë po më preokupon, po për shpresoj që edhe kjo do të gjindet edhe, pa, sigurisht. Do t'i shtohet pastaj bibliotekës edhe një titull më tepër. Sigurisht që me promovimin e librit tuaj të ardhshëm, do kemi prapë mundësi të bisedojmë rreth ti. Gjithsesi. Zakonisht mësafirëve të mi në studio ka fundi emisionin, sepse minutat nuk përëntojnë më shumë, edhe pse e dini se kemi për çka të flasim, ka shumë tematika tjera, por ka që përëntojnë minutat për sat. E kuptaj. Cili do të ishte ai mesazhi juaj për opinionin tonë që në ndjekë për mes kanalit informativ në Veçesat? Unë do të drejtohesha së pari komunitetit të personave me aftësi të kufizuara, që si që thash pak më herët, edhe nëse ju vdes shpresa, ju humbes shpresa, luften të mos e ndalin asë njëherë. Sepse edhe pse ndoshta nuk ka shpresë, lufta dhe mund të fitohet. Këtë e kam të provuar edhe nuk mund të ma largoj askush nga mendja që nëse lufton nëse lufton, nuk do të fitosh. Gjithsesi, nëse lufton, edhe do të fitosh. Një porosi tjetër për shoqërinë në mbarë është që vetëm le ta vlerësojnë atë të duhurën, edhe unë ju them se mos t'i marrin personat me aftësi të kufizuara, apo mos t'i vlerësojnë personat me aftësi të kufizuara vetëm nga aftësia kufizuar. Le t'i marrin për atë që janë. Kur është në pyetje aftësia kufizuar, shoqëria e ka për obligim t'i ndihmoj në atë fushë ku ata ka nevojë. Le të përpiqemi të gjithë të krijojmë kushtet e barabarta edhe të ndërtojmë një botë më të mirë për të gjithë. Sepse të gjithë kemi të drejtë të jetojmë. Po arqen mund t'i vrosh t'i kujtë. Ju kuptoj, faleminderit edhe juve për ftesën. Vërtet ishte kënaqësi të bashkëbisedojmë edhe të ndajmë pak nga jeta jonë për publikun. Shpresoj dhe uroj që kjo bisede jona të shërbej për... Nëse dhe vetëm për njëri shërben, unë do t'isha shumë e kënaqër. Faleminderit edhe njëherë. Miqtë mi, ishte pra ky mësafiri ynë i radhës, gazetarja e mirënjohur e Radio Kosovës, Luna Berisha. Shpresojmë se kaluat të qaste të mrekullueshme këtu me ne. Deri në takimin ton tjetër, çdo të mirë.